Bashkia e Pogradec ka nisë prej dy ditësh pastrimin e lumit të kullës në fshatin Tushemisht. Prej vitesh ky lum kishte qenë jashtë vëmendjes e institucioneve vendore dhe përpasoj kishte grumbulluar një sasi të konsiderueshme mbetjesh urbane dhe bimësi e pastruar. Sipas administratorit të Buçimasit Alfonso Ldashi, faza e parë e punës do të bëjë pastrimin e bimësisë dhe sipërfaqes së lumit dhe faza e dytë do të pastrojë mbetjet në shtratin e tij. Gjatë takimit me banorët e fshatit Tushemisht dhe gjatë kalimit në këtë rrugë dhe të cilën ne ndodhemi, kemi konstatuar që lumi i kullës, ky lum që buron nga fshati Tushemisht dhe deret në liçenin e Ohrit, kishte një masivitet të ndotjes nga mbetjet urbane. Ne jemi duke marrë masa që të bëjmë pastrimin sipërfaqësor të këtij lumi, ndërkohë po pastrojmë edhe bimësinë e cila kishte shumë vite që nuk pastrohej. Kjo ishte faza e parë. Më pas do të kalojmë në fazën e dytë, e cila do të konsistojë në pastrimin e brendshëm të shtratit të lumit, ku do të hiqen mbetjet të cilat janë brenda në lum. Njëkohësisht ne po bëjmë dhe krastitjen e penve, të degëve të penve, të cilat kanë penguar prej shumë kohësh, domethënë kalimin e lirshëm të banorëve fillimisht, por dhe të turistëve që janë të shumtë në këtë zonë. Dhe në këtë mënyrë ne japim akses më të madh kaloshmërisë në këtë rrugë për gjithë banorët e fshatit Tushemisht, por dhe për turistët që presin të vinë në këtë fshat. Lumi kullës bron nga fshati Tushemisht, ku përshkruan fshati mes për mes dhe bashkohet me Drilonin duke u derdhur në liçen. Hedhja e mbetjeve pa kriter nga ana e banorëve e kishte ndotur mjaft të lumë, ndërkohë krahas pastrimi po punohet me krahasitjen për të krijuar një akses në lëvizjen e banorëve dhe turistëve, ndërsa u të ketë edhe ndërhyrje në riparimin e urës së drurit.